E kemi po që e kritikojnë shumë Ismailoven. Qa ju kështë thonë krejt aty në njerëzve që e kritikojnë? Me marë guximin edhe me u paraqit edhe me ardhë, sepse ata që e kritikojnë Ismailoven janë njerëz të cilë e shojnë vetën në atë emision, për nuk guxojnë me ardhë. Edhe nuk guxojnë me qenë guximin para kamerave pjesë e saj. Sepse prej momentit që ai mirret me atë emision edhe kon, ose lëvdon. Po i lojmë lëvdon. Por nësa ata që kritikojnë janë të martum si unë e a kime bon një 14. Ai që kritikon emisionin, dhe më thonë ai është të e po, edhe është të analizu që ka kish bo ai me paskon. Kritika është ku gjë tjetër përveç se ti shakon unë që aty kësha bo kështu. E kur të apet nuk bon? E kur të vjen prapa të ndryshon se është këtë tjetër emocion para kamerave edhe formati është i tillë që çfarë dush më kon shumica kur paraqiten në Ismailov thonë unë do të jem vetvetja. I them jo, vetvetja kemë qenë kur ti në debate se ta nxjerrin, që thonë të nat majmunin, ta nxjerrin të tjerat dashte s'dashte. Thu jam shumë i kulturuar për bisedat që bëhet ta nxjerrin vetveten edhe kallëzojnë kush je. Okej, faleminderit shumë. Çet. Okej. A bën një pyetje? A kishe hyrë në Ismailov në çonse kishe qenë single? Jo, se besoj. Jo. Armenda? Jo, se besoj. Jo? Ne, se ti në qetë e ke gjithë fatim. Në qetë, unë e fatim. Ardion, kur s'kishe provu? Kur, asë njerë. Meritan? Pu. Kisha pas si mund, se kisha pas si mundësi për me gjithë fatin në një mënyrë të tjilë. Se jo, e gjajt plot. Po, se jo. A di pëse s'kisha provu unë? Mirë, se jo, është okej është. Mose, shini Ismailovin si një vend ku du të marrë më martu, se na nuk kem certifikatat kunuar sa të. Ajo është një emision ku folet për rinin, ku folen për diversitetin e gjinive, ku folet për diversitetin e shoqërisë, ku secili e prezanton vetë veten. A kisha hy vet? Po, kisha hy vet. Kisha hy, tash jam i martum, po qëpse s'kisha me qeni martum, kisha hy, jo nashta me gjithë fatin aty drejt për drejt, se nuk ka për atë punë, se mu me të më të pa dikush edhe me për jashtë më thonë, e kam pëlqen që fa tipi e. Po hin për me pas se qëfar modelet e njerëzve ka, për me u përgatit për jetë për fatin tonë. E ti okay. Rësulla kështë hi? Disa e me... Kështë hi edhe unë. Me në rëthan tjetër, po. Po veç këtu pëmbetet po veç ti, me hy se veç ti je ma ereja, me miritonin. Rësull, ta shqef se bojmë plus 14, të ftoj. Po një fotografi që ki pasi të e kuni rëi... Zgudzaj, zgudzaj, se jam i martum. Jo, bojnë një që s'ka lidhe që je i martum. A, do me të s'ka lidhe që e marrë tu, veç me folë. Edhe Rasul, po të shopë, më do këtë interesant, një shikonë. Veç me bo më abet. Oke, valim dirë, po bëjmë më morë. Dhe se të tu ashtë diqka për fundë, se më do këta ndërpriva. Gjo, harrova se këtë të folë dhe shka... Kështë të tregu një fotografi që e ki ku e konë një, e konë artist për Hollywood. Më paskonë në qatë pa mi ala, se ta është kështu pak peshë. Aty një Ismailov me zërë të kishim marrë. Lukët e njëjta. Kënë një këtë njëjta? Lukët e njëjta, si atë. Uf, lukët e njëjta, i kavi që ka marrë huva pak. Pak. Ja ku më dru vendin. Falim derit shumë. Falim derit gjithë.